Amnistia penale pritet të miratohet javën e ardhshme, pas një dakordsimi mes mazhorancës dhe opozitës për të pranuar kërkesën për faljen e 100 protestuesve nga 2018 deri në 2020. Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja tha se ka një qasje pozitive ndaj propozimit për lirimin nga akuzat të protestuesve që janë antike penale apo proces gjyqësor. Ne do ta përmbyllim javës që vjen këtë draft në Komisionin e Ligjeve e pastaj për seancën plenare ku do duhet sigurohet konsensusi i nevojshëm i votave për 84 votash me qëllim që amnistia të kalojë dhe të zbatohet më njëherë. Sigurisht që janë depozituar disa amendamente për draftin e amnistisë. Amendamente kanë dorëzuar dhe opozita dhe deputet të opozitës. I kemi marrë këto amendamente, do t'i konsultojmë edhe me Komisionin e Ligjeve, po edhe me majorancën dhe javës tjetër do t'a kalojmë amnistin në Komisionin e Ligjeve më pas seancë. Manja foli edhe për ekstradimet e shqiptarëve të ndaluar jashtë vendit. Sipas tij, një pjesë e tyre nuk kanë bërritur në Shqipëri për shkak të procedurave që ndjekin vendet përkatëse. Çdo arrestim i eksponentëve të caktuar të krimit jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë për llogari të drejtësisë shqiptare është domen i Ministrisë së Drejtësisë dhe i organeve të drejtësisë, i prokurorisë në rastin konkret. Jo çdo arrestimi këtyre personave me qëllim ekstradimi finalizohen pozitivisht, sepse ka një procedurë të caktuar ekstradimi. Dhe prandaj kjo është thelbi i veprimtarisë dhe i punës Ministrisë së Drejtësisë dhe i prokurorisë përgjithshme apo i prokurorisë posaçme, është procedura në rastin e ekstradimeve, zbatimi me korrektësi i procedurës në rastin e ekstradimeve. Ju e dini që ne jemi palë në Konventën Evropiane të Ekstradimeve dhe shumë prej këtyre bëhen mbi bazën e konventës, por me një pjesë shtetësh kemi dhe marrëveshje ekstradimi. Finalizimi i këtij procesi deri në ekstradimin dhe vënien në dispozicion të drejtësisë shqiptare të eksponentëve të caktuar krimit është tërësisht punë e mirëfillt e Ministrisë së Drejtësisë, e Provisë Përgjithshme dhe e SPAK-ut. Kemi filluar procedurat për të gjithë personat që janë arrestuar jashtë Shqipërisë me qëllim ekstradimi. Ministri i Drejtësisë mori pjesë në një tryezë diskutimi me bizneset në kuadër të javës kombëtare ndërgjegjësuese në mbrojtje të viktimave të krimit. Nga data 15 deri në 22 shkurt në vijim do të jetë një javë ndërgjegjësuese për mbrojtjen e viktimave të krimit.